Unë e kam shtirë që ta kuptoj akuzën dhe mënyrën si se është përpiluar kjo akuzë. Unë nuk kam asnjë lidhje me asnjërin nga pikat që i lexoi prokuroria para pak kohë. I ask you once again, do you understand? Ju pyesim, a e kuptoni akt akuzën? Akuzën e kuptoj kështu siç është, po nuk pajtohem me të pasi nuk mboj asnjë përgjegjësi për të cilën flet akt akuza. Mr. Krasniqi. Zoti Krasniqi, më 9 nëntor 2020 dhe 5 tetor 2022 u vetë deklaruat i pafajshëm për të gjitha pikat në akt akuzën e konfirmuar. Tani keni mundësim të konfirmoni të njëjtin vetë deklarim. A vetë deklaroni të njëjtin vetë deklarim si i pafajshëm? Përsisht i pafajshëm. Thank you, Mr. Krasniqi. Faleminderit, Zoti Krasniqi, mund të uleni.